Tirana bën një frenim të fortë në garën për titull, duke mos shkuar më shumë se një barazim pa gola në transfer të kundër Bylis. Bardheblute duhet të ribëjnë dhe një herë llogarit, pasi në këtë pikë të sezonit, 5 javë përpara fundit, nuk kanë të sigurt as prezencën në zonën euro. Dy fitoret kundër Teutës dhe Vllaznisë ndezën dhe njëherë ambientin në shtëpinë e Bardheblute. U shpërndan premio dhe u premtuan akoma më shumë në rast triumfi, por kjo objektiv mori një goditje të fortë pas barazimit pa gola kundër Bylis. Kjo ishte pikërisht ajo që i druhej më shumë Tanjeri Shehi dhe stafi drejtues. Tirana zgjënë sërish përballë ekipeve në pjesën e poshtme të klasifikimit. Një hap falë që rëndon shumë pas në këtë pikë të sezonit, 5 javë përpara fundit. Çdo pikë lënë është e vështirë për të rikuperuar. Në letër matematikisht, Tirana mbetet ende në lojë, por ekipet që ndodhen përpara tyre në tabelën e klasifikimit kanë diçka më shumë, jo vetëm pikët. Të vetëdijshëm për situatën ku ndodhen, tek Tirana ribëjnë edhe një herë llogaritë. Mendojmë vetëm për ndeshjen e radhës, teksa kalendari përballet me një tjetër skuadër që lufton për mbijetesë, Kastriotin. Në program pas dy javësh është derbi i kryeqytetit, por askush nuk dëshiron të shohë aq larg, pasi çdo sfidë në këto 5 javë vlen po 3 pikë.